Pas tre garave të jetë bukura, interesante dhe dramatike në Prishtinë, Gjakov dhe Ferizaj, edicioni 20 jubilari streetballit kosovar, do të vazhdoj edhe me 4 garat e tjera kualifikuese në përqytete, për t'i përcaktuar 12 skuadrat e si vjet me superfinaliste. Të martën me 23 korrik në Prizren, garat mbahen në fushën e hapur të sporteve pranë palestrës së Zai Suroi. Të mërkurë me 24 korrik në zemër të Gjilanit para teatrit të qytetit, të ejtën me 25 korrik në Mitrovicë tek parkingu i liçenit akumulues, dhe së fundmi të premten garat kualifikuese për mbylljen e qytetin e basketbollit në Pej në qendrën e hapur sportive Valon Begolli. Si vjet sikur më parë, streetballi kosovar ka përgatitur risi dhe befasi të këndshme për ata që e donë dhe e luajnë këtë sport, që tashmë është bërë sport olimpik. Aktualisht, pas tre garave të zhvilluara, kemi mësuar 8 skuadrat pjesëmarrëse. 5 skuadrat që kanë shkuar direkt në superfinale janë kampionët e vitit 2018, skuadrat Deportation nga Peja dhe 4 skuadrat mysafire nga jashtë. Ato janë tri kampionët e edicioneve të para të Streetball Kosova International. Nord Gym nga Bulgaria, cila fitoi edicionin e parë në vitin 2016. Pastaj skuadra Malazez dhe G-Unit nga Tivari, fituese e edicionit 2017 dhe njëra ndër top skuadrat e këtij sporti, Split Statisti nga Kroacia, që fitoi vitin e kaluar, kurse Shqipëria si vjet përfaqësohet nga Fox Basket nga Tirana. Këtyre 5 skuadrave aktualisht u janë bashkuar Air Sun Fragment nga Shkupi, kampionet e Prishtinës, Air Force One që triumfoi në Gjakov dhe Ferizaj, por në turneun kualifikues të Ferizajt, vizë për në superfinale e ka siguruar skuadra nga Shkodra dhe Answer. Pra kanë mbetur të përcaktuar edhe 4 ekipet, fituese nga Prizreni, Gjilani, Mitrovica dhe Peja, të cilat me 28 korrik në qendër të Prishtinës në superfinale, në cilat si vjet është garë ndërkombëtare apo turnej sateliti FIBA 3x3 edhe quhet Streetball Kosova International 2019. Do të luftojnë për shpërblimin prej 3.000 eurove dhe kualifikimin për në Ljubljana Challenger 2019, cilin bëhet nga 17 deri me 18 gusht në kryeqytetin e Slovenisë. Në këtë mbrëmje spektakolare do të ketë një super show me shumë lojra dhe shumë zbavitje për publikun, një ndeshje vërtet VIP me super mysafirët. Duka qenë Lipën, baban e këngëtares Dua Lipa dhe organizatorin e Sunny Hill Festival, që si vjet ka bërë bum dhe po bie superjuhe të skejtnes së muzikës botërore. Selektori i Kosovës në basketbol, ish lojtari i Real Madridit, Olympiakosit dhe Panathinaikosit, me të cilin u bë kampion Evrope Damir Mullaomerovici dhe ndihmës trajnerit i tij Bujar Loçi, të cilët u përballën në Super League. Mullaomerovici me Zmobile Prishtinën dhe Bujar Loçi me Rahovecin, me të cilin vjet bëri sensacion duke u shpallë nën kampion dhe luajtur në finale të kupës. Do të jetë interesant që ta shohim duelin direkt edhe në fush. Pastaj do të kemi pozit-opozit politike, Deran Stavilecin nga njëra anë dhe nga ana tjetër Dardan Sejdiun, që në politik janë rival, por në basketbol ka një pik të përbashkët, Agon Femion, sepse Blerandi dhe Dardani lojën e basketbolit e filluan para 25 viteve në shkollën e tij dhe ishin nxënës të mirë. Natyrisht, Streetball Kosova nuk ka rënë as basketbolin femëror, dhe aty do të jenë përball ylli i basketbolit femëror nga Peja Valbona Bytyqi, njëra nga streetballistët e para, e cila aso kohë kur kategoritë ishin mikse, luan të kundër meshkujve, dhe nga ana tjetër sekretaria e përgjithshme e FBK-s Elvira Dushku, dikur kapiteni e universitetit dhe trier basketbolistja e vitit në Kosovë. Pra, kjo ndeshje VIP do të jetë me të vërtet duel VIP. Kurse ajka të gjitha ajkave, jubileu të 20 e streetballit kosovar që si vjet po kremtohet me moton 20 vjet liri dhe 20 vjet knatësi streetballi, do të jetë një super atraksion botëror, deri tash i papar në vendin ton, Dunkin Devils, kampionet botëror në ngulitje akrobatike. Çka të themi për ta, më së miri hyni në Google, në internet dhe shihni se kush po vjen. Në linkun dunkindevils.com. Pra superfinalja 20 jubilare streetballit kosovar do të tupoj të gjithë ata që në këto 20 vite janë rritur me këtë sport, janë kënaqur dhe të gjithë së bashku do ta kremtojnë jubileun e dy dekadave të këtyre kënaqësive. Natyrisht, Streetball Kosova si vjet bëri edhe një risi të madhe. Për herë të parë në histori të këtij sporti në Kosovë, komplet të gjitha garat po transmetohen live dhe non-stop në Art Motion, sikurse do të bëj edhe me super spektaklin e natës finale, të dielën me 28 korrik, kur po ashtu kjo ngjarje do të transmetohet direkt edhe në Klan Kosova. Duke i falendëruar Art Motion dhe Klan Kosova, Streetball Kosova do t'i prezantoj shqiptarve kudo që janë në Kosovë, Evropë, Amerikë, Azi apo Australi, shoqërimin me muzikë, djel dhe knasi streetballi,
direkt dhe live në Art Motion dhe Klan Kosova. Pra, së bashku me gjithë ju, Streetball Kosova si vjetë të festoj jubileun e 20, që është më të vërtet shumë special.